Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha ka bërë thirrje publike për mobilizimin e mbështetësve të opozitës në protestën e qytetarëve që po vijon prej më shumë se një jave në vend. Gjatë një deklarate, Berisha u kërkoi demokratëve dhe simpatizantëve që t'i bashkohen protestës, duke theksuar se pjesëmarrja duhet të jetë pa simbolet e partisë, në mënyrë që sipas tij tubimi të ruajë karakterin qytetar dhe rinor. Ndaj dhe çdo demokrat e demokrat, çdo mbështetës dhe mbështetëse jonë, duhet të mbështesë me të gjitha mënyrat atë protestë. Duhet ta mbështesë kësaj here pa simbolet e partisë. Le të jenë rrëfim, sepse është protestë qytetare rinore. Ndaj dhe ftesa ime është që çdo mbështetës, çdo simpatizant, çdo anëtar dhe anëtare e Partisë Demokratike duhet të jetë në protestë. Protestën duhet ta themi më rinore, më qytetare që ka parë vendi gjer sot. Kundërshtarin e tij në qeveri e shënjestroi edhe për ironinë e përdorur ndaj protestuesve. T'i quash nazist ata apo pasues të Hitlerit, si pasues të Hitlerit, sepse thonë Shqipëria, rikujtoi një slogan të Mithat Frashërit, Shqipëria e shqiptarëve, është një armiqësi e egër, pa imagjinueshme. Mithat Frashëri ishte një burrë mendjendritur, një atdhetar. Berisha u shpreh se forca politike që ai drejton ka kundërshtuar çdo nismë të qeverisë që kërcënonte mjedisin. Edi Rama e nisi me shkatërrimin e parkut të Butrintit, e vazhdoi me shkatërrimin e zonës së mbrojtur të Nartës. Nuk ka krim më të shëmtuar se aeroporti. De facto, jeta e kolonive të flamingove, në qoftë se fillojnë fluturimet, bëhet e pamundur në atë lagunë. Dhe duhet ta dini këtu, ta dinë shqiptarët, se projekti direkt në anën e lagunës, toka direkt nga ana e lagunës, është ble nga kocka mafioze më e rrezikshme e Europës, Edi Rama, Ergys Agasi. 302 hektar janë këtë anën e lagunës. Duan sytë ata, duan të shplodhin sytë aty janë. Ndërkohë Berisha ka folur edhe gjatë mbledhjes së grupit parlamentar në PPE, ku ka kërkuar mbështetje ndërkombëtare për protestat që po zhvillohen në Shqipëri, duke i konsideruar ato si shprehje të pakënaqësisë qytetare ndaj qeverisë. Kërkova nga drejtuesit e Partisë Popullore dhe të pranishmit të ushtrojnë të gjithë autoritetin e tyre në mënyrë që kriza e thellë që ka përpirë vendin, që tashmë ndodhet në sallën e urgjencës, të zgjidhet në mënyrë paqësore, largimin e Edi Ramës, krijimin e një qeverie teknike për të përgatitur zgjedhjet e reja. Berisha paralajmëron se Partia Demokratike do të depozitojë një padi në SPAK lidhur me marrëveshjen për dhënien e parkut të Butrintit privatit, si dhe do të kërkojë anulimin e ligjit për zonat e mbrojtura të miratuara nga qeveria.